هاجي لم تميرس اكمار اين من هاجي لم تميرس بشكاك سكا كان هاجي فوندت كان ايباري ذا يفوندت ايبغامير صلى الله عليه وسلم جشتاكو من مسلمان مسلمان نكت هاج كان نمروه 124,000 اصحاب 124,000 اصحاب ذا كت هاج كان دوب ديسان دوبي انترسانته بيتوله ايو ما انترسانته اشسه Paramendon 124,000 veta, sa vend duhet për më mbledh 124,000 ashab, do thot krejt kjo lagje për shembull e Gazibavës apo lagje së Romës do të më mush me njerëz që më izon. E si për cilët zoni sot për shembull ti më pas një xhami të madhe, shembull ti kjo xhami që nuk është shumë e madhe, është e vogël, xhuman me fal, imami me kon këtu përpara, xhamati që është jashtë senin imamin. Andaj, alhamdulillah, tani kanë dalë mjetet e komunikimit, kanë dalë zmadhuset edhe e përqenë zonin. Ti me mikrofon flet këtu, edhe jashtë, edhe në dhomë atje ndëgjohet zoni. Ama xhamia të moja e keni vërejt të gjithë, kur ndodhë një defekt gjatë xhumoje, edhe prishet mikrofoni, apo prishet ai sistemi izolimit, ka problem xhamati jashtë. Nuk e ndëgjohet se si falet xhumoja, a shkon ruku, a shkon sejdë, edhe shpesh e ndodhë dhe përzihet hesapi. Përveç në rrasë ku i kujtohet gjematit dhe e përcjellët pasaj të këbirin e imamit dhe shkon e jo brez pas brezi. Në haqë i lam të mirës nuk ka pas përcjellët të fjallët për nga mejtës. Se nuk përmeni kërkun hadith se njerëzit e përcjellëshin fjallën e për nga mejtës. Për 124,000 njerës e kanë dëgju të gjithë për nga mejtës sallallahu alaihi wasallam pa sistem të zërimit, pa mikrofonë, pa zmadhus. Këtë që është vetë dhe t'ju ndodhi prej mrekullive që kanë ndodhë në kone Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tham 124,000 ashab. Ato kanë qenë domthon shumica dërmuese e muslimanëve në atë kohë. Se të gjithë kanë dashur të qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në këtë haç të tij të madh edhe në këtë haç lamtumirës. Normalisht hutbja lamtumirës është e gjatë dhe alhamdulillah kanë nxjerrë domthon ulemat e kanë veçuar dhe është përfshirë gjuhën shqipe. E ka mobilim edhe si leuha të madhe që tjetë si porosi dhe përkujtim për ne në shtëpijat